ka një paradoks ose një rrethan që duhet ta marrim gjithashtu parasysh. Mbi bazën e hartës aktuale gjyqësore, partnerët tan kryesor, Bashkimi Evropian, pra qeveritë e vendeve mike, e ndihmuan Shqipërinë që të ndërtojë infrastrukturë, sidomos në gjykatat e apelit, e cila është shumë bashkohore. Tu kam parasysh gjykatën e Korçës, kam parasysh dhe gjykatën e Shkodrës. Mua më pëlqen personalisht shumë gjykata e Gjirokastrës, që është për mendimin tim një monument kulture dhe do të vinte realisht keq që ajo gjykatë të ngelej bosh. Nuk ngelet bosh, sepse do bëhet dhomë penale për gjykatën e faktit. Atëherë aq më mirë, pra ky është lajmi i mirë. Do funksionojnë. Tani gjashtë gjykata do funksionojnë. Jemi në kushtet kur infrastrukturën gjyqësore ne e kemi garantuar tani. Unë po qëndroj tek apeli se mendoj që aty është i gjithë diskutimi, por gjykatat e rrethëve, unë mendoj që Këshilli Largjyqësor ka në dorë gjithë argumentat për t'i rigrupuar në 12 qarqe, për gjykatën e lartë nuk kemi ç'bëjmë, për apelin administrativ kemi ç'bëjmë, diskutim të veçantë për të, është në Tiranë qysh në fillim të erës, kur në vitin 2013 kaloi ligji për gjykimin administrativ, diskutimi bëhet një e gjykatë e vetme apeli apo ndoshta tre administrative, apo tre gjykata. Vazhdon i teorisë me tre. Un do të loboja ose më saktë do të doja shumë të gjendeshin mekanizmat për 20-25 gjyqtarë që të mbanim hapur tre gjykata apeli. Sepse, mendoj që në këtë mënyrë, se këllegjia duke qenë qeveria gjyqësorit, bën dhe politikë gjyqësore. Bën dhe disa... Këtë gjykata disa... nëse janë për tre. Atëherë, unë e kuptoj që në jug do tjetë e vështirë, se jug është i pandërlidhur mirë me rrugë. Të gjithë kalojnë nga Elbasani për të shkuar dhe për të rishpërndarë në jug. Por për Shkodrën, unë do të isha i gatshëm të përdorja gjithë, si thua, atë intencionin pozitiv, që kjo gjykatë të mbetej. Po, jam i gatshëm diksion. Unë mendoj që Shkodra dhe për vetë kapacitetet, shikoni, ka dy basene profesionale në Shqipëri që janë të identifikuara, ndoshta tre basene profesionale që janë shumë mirë të identifikuara. Dhe për mua ato janë Shkodra, Vlora dhe Korça. Në qëfë se bisedoni me profesionistët, me avokatët në Vlorë, apo dhe në Korçë, pa diskutim, ju do të keni admirim për kapacitetin profesional të tyre në mënyrën se si ata e artikulojnë profesionalisht veten e tyre. Pra ka një interpretim të shkëlqyer. Ndoshta më shumë apo më mirë se sa që mundemi ne në Tiranë të takojmë pjesë të grupit avokatëve. Do të më vinte keq që kjo premisë profesionale të mund të shëmbej vetëm sepse avokati e nis punën aty dhe mandej pale e vazhdon apo se vazhdon dot për të ardhur dhe për ta ndjekur çështjen në finalizimin e saj në apel. Ka vazhdimsi. Në finalizimin e saj në apel, mund t'ju them nga përvoja ime direkte në punën e vlerësimit gjykatave që kur diskutonim tipologjinë e çështjeve gjyqësore në rrethin e Shkodrës, sidomos ato administrative, me të drejtë në atë kohë ish kryeqyqtarja administrative zonja Duraj, Valbona Duraj, debatonte në fakt me gjykatën e Korçës apo Gjirokastrës, se këta kishin treguar shumë të avancuar të koziatës gjyqësore, dikur 80 ditë, 90 ditë për ta shqyrtuar çështjen në tërsinë e tyre, duke thënë që çështjet që na vijnë janë të tilla që mund mos kishin ardhur fare në Shkodër dhe kjo ka të bëjë me tipologjinë e atij që merr shërbimin gjyqësor apo i drejtohet gjykatave për të marrë shërbim. Në Korçë një çështje administrative me gjas do të vinte shumë herë më pak në dyert e gjykatave. Tani janë disa tipologji që duhet i kemi parasysh. Ndoshta në veri ngulin këmbë më shumë në raport me shtetin që nuk e pranoi fort kollaj si një autoritet i cili duhet respektuar, por vim tek jugu. Tek jugu, unë bashkohe me Zotin Shoku, ka një problem nëse do duhet të ishte Vlora apo Shkodra, por jeni të hapur mund të ishte, ju këto diskutime ishte, me domat apo e keni mbyllur vetëm në Tiranë? Mund të ishte një javë kjo dhe një javë ajo, dhe prapë ne do ta gjenim një mënyrë për të ndërvepruar. Të dyja janë qytete shumë të bukura, unë mendoj që nuk do të kishte dramë. Po për te bukurisë nuk është se po shohim bukurinë. Gjyqtarët do të lëvizin, pra gjyqtarët duhet ta popullojnë gjykatën dhe nuk ka ndonjë problem që të ndërtojmë një trup e cila krijon veprimtarimi midis të dyja gjykatave dhe nuk i lë that këto dy rrethe gjyqësore.